Bashkimi i sindikatave të pavarura të Shqipërisë e quan të padrejt shkarkimin e punojësve të spitalit të Shkodrës, që do të bëhet në vazhdimsi. Presidenti i BSPSH Gzim Kalaja, në një takim në Shkodër, u shpreh se sindikatat janë në mbështetje të kësaj shtresë. Të jam sot për të mbështetur punojësit e shëndetësisë të Shkodrës, njëkohësisht dhe punojësit e ujësillës të Malësisë së Madhe, të cilët kanë vite, të cilët nuk janë paguar pagat e tyre të papambetura, me gjithë vendimin e gjykatës që është dhënë favor tyre, edhe shqiptarë, ekzekutivi shqiptar akoma s'ka kryer detyrimet ndaj qytetarëve të vet. Bashkimi Sindikat Pambash të Shqipërisë i mbështet punojësit e shëndetësisë së Shkodrës dhe është e gatshme të ndërmarrë të gjitha hapat e mundshme, jo vetëm dialogut por dhe protestës, që punojësit e shëndetësisë së Shkodrës të kenë vendet e tyre të punës të siguruara, sigurisht në konform ligjeve dhe nevojave që kanë qendra shëndetësore të Shkodrës dhe Spitali Shkodrës. Qeveria shqiptare po tregohet agresive me punojësit, akuzon kreu i BSPSH. Ministria e Shëndetësisë këndrava hapa shumë agresive, gjykoj që ka një skelje të kushtueshmërisë të drejtave të qytetarëve dhe detyra e parë e shtetit është që të sigurojë vendin e punës dhe pagën për të mbajtur familjet e tyre. Kjo gjë jo vetëm që nuk po realizohet nga ana e qeverisë shqiptare, por me anë veprimeve që u ndërmerr Ministria e Shëndetësisë tregon që ky shtet dhe kjo qeveri është agresive ndaj qytetarëve shqiptar, jo duke krijuar vendet të reja të punës, por duke paksuar vendet të reja të punës. Nëse dialogu social nuk arrihet për të mos lejuar shkarkimin e punojësve nga spitali, por edhe për respektimin e drejtave të disa shtresave të tjera, Kalaja paralajmëron se do të ketë protesta të tjera edhe në Shkodër. Jemi gatshëm në çdo kohë, në çdo moment që ta vendosë Bashkimi Sindikat Pambarë Shkodër për mbrojtjen jo vetëm punojësve të shëndetësisë, por gjithë punojnëse të profesionëve të ndryshme që janë qytetë në Shkodrës. Në qoftë se dialogu nuk do të ketë sukses në saj, sigurisht do të jetë rruga e cila do të bëjë të mundur zgjidhjen e problemit punojësve të shëndetësisë Shkodrës dhe atyre qytetarëve që jetojnë me ndimin ekonomike dhe atyre qytetarëve të cilët i është hequr ndihma ekonomike, por edhe gjithë pensionistëve shqiptar për të pasur tani kontribut të pagesës së tyre në që të jetojnë në mënyrë dinitoze. Kreu i sindikatave ishte në Shkodër për të nisur një riorganizim të BSPSH-s në 12 qarqet e vendit, por edhe për të bërë të ditur organizimin e madh të kësaj sindikate në kuadër të 25 vjetorit të krijimit të saj.